Shalom dhe mirë se erdhët në Vjafta Izrael, një shprehje që do të thotë duaje Izraelin. Ju ftojmë të qëndroni me ne për 30 minuta, ndërkohë që mësuesi ynë Doktor Baruk do të na mësojë nga Bibla. Doktor Baruk Korma në mësimin e tij kushton një vëmendje të veçantë gjuhë origjinale dhe kontekstit kulturor të shkrimit të shenjtë. Doktor Baruk është lektori kryesor në Institutin Zera Abraham në Izrael. Megjithëse aty lëndët jepen në hebreisht, Doktor Baruk e ka përkënaj si të ndjek të lëgjërat në në gjumë Shqipe. E të ndjekim. Tani do të shohim një pasaj. Më vonë, jo gjëtë këti mesajë, por më vonë, kur gjoni në thotë se në ditët e fundit dhe përsa i përket frymë së antikrishtit, do të ketë shumë njerës që do të largohen nga ne, pra nga besimtarët, nga besimtarët e vërtet. Dhe largimi tyre të regonë se nuk kanë qenë kur në besim. Thotë se nëse do të ishin në besim, nuk do të ishi larguar kur. Pra ndaj, kjo fjalë për braktisjen tregon regon kishën që hynë në një kohë herezie, duke u larguar nga fjale e përëndis. Dhe, kur do të ndodh kjo? Do të ndodh për para rëmbimit. Pra më herët sot, gjatë studimit të më pashëm, thashë se një nga gjërat që duhet të ndodhë është braktisja e besimit. Njerëzve u pëlqen që të flasin në këtë mënyrë. Do të thonë gjëra nëse nuk bjen d'akord dhe nuk shoh asi problem nëse zbjen d'akord Por do të thonë gjërat të tila si, nuk po kërkoj shenja, po kërkoj shpëtimtarin. Kër njerëzit e të këtë, kur një predikues e thot këtë, njerëzit u pëlqen, por a ka ndonjë varg në shkrim për këtë? Jo. Është vetëm një shpresë që dikush e ka. Kur thot se nuk po kërkoj më për shenja, por Mesia na i thot her pas here që të ruajmë, të shohim dhe të ruajmë. Nëse shohim në shkrim, na thuhet se përpara ditës së Krishtit, braktisja vjen e para, dhe do të ndodhë që kjo braktisje do të luajë një rol për zbulimin e kujt, për zbulimin e njeriu të mëkatit, birin e humbjes. Ktu mësojmë diçka. Humbja është shkatrim. Ky njeri i mëkatit do të shkatrohet. Këtë bën mëkati, sjell si shkatrim në jetën e tij. Pra shohim se braktisja e besimit do të vi më parë dhe është e lidhur me shfaqjen e njeriu të mëkatit. Dhe kujt po i drejtohet Mesia dhe pali këtu? Besimtarve. Pra, kisha do të shoh atë njeriu në mëkatit, Antikristin. Tani le të shohim vargun 4. Në vargun 4 kemi diçka që përshkruhet nga pali dhe që është shumë e ngjashme me atë që përshkruhet nga Danieli në librin e Danielit kapitulli 11 vargu 36. Do t'ju sugjeroja me forcë që në e shkretimit është një njarje kyqe dhe që kisha do të shohë. Shumë herë, kur jam duke mësuar për këtë tem, pyës një grup njërzish, kam pyëtër studentet e seminarve se qëfar është në e shkretimit. E din që është në mes të javës së shtadjit e Danielit, por nuk e din se qëfar është. Dhe kjo është një problem, sepse Danieli na imëson këtë. Për herë të parë, është përmendur të Danieli kapitulli 9, në fund të këti kapitulli dhe vetëm sa e përmend nuk na tregon se çfarë është. Por kur shkojmë te Danieli kapitulli 11, aty na përmendet dy herë. Një herë me emër dhe një herë tjetër na tregon se çfarë është. Na thotë se do të vijë një mbret dhe shiheni vetë këtë. Danieli kapitulli 11, vargu 36. Do të vijë një mbret që bën atë që dëshiron të bëjë. Dhe ai do të kundëstojë gjërat e Perëndis. Ai do të manifestojë veten mbi çdo gjë që është e përnditshme, apo për adhurim Dhe kësaj po referohet Pali kur në vargun 4 na shkruan këto gjëra. Për shkak të kësaj e di me siguri se kush është Antikrishti. Do të jetë ai që na shpjegohet në vargun 4. Ai do të kundërshtoj dhe do të lartësoj veten mbi çdo gjë që quhet perëndi apo objekt adhurimi. Aqsa, çfarë na thot Bibla? Nuk është në tempull. Po tishte fjala tempull, do të ishte fjala greke heron, por nuk është kjo fjalë. Fjala heron tregon tempullin në kuptimin e përgjithshëm mund të flasë për shdo aspekt të tempullit, por këtu përdoret fjalla neos, që është në rasën kalzore, pra neon, dhe i referohet shenterores, ose më specifikisht vendit më të shend. Kjo është një prov biblike që kisha do të ashohë antikrishtin, jo vetëm për andorin e ti, por antikrishtin që shfaqet, dhe qëfar tjetër që futet në vendin më të shend, kur në mes tjavës së shtatë dhjetë të Danielit, dhe do të bejt diçka, do të kundrështoj për ndin, dhe vinire se shfar në thot shkrimi a i do të shkoj dhe të ri në tempullin e përëndis, duke e paracitur vetën se është përëndi. Ta një letës që rojmë diçka tjetër, një e zakonshme që më bët shpesh dhe parashtrohet në mënyrë shumë interesante. Njërzit më thonë kështu, antikrishti është hebre, apo jo? I pjës sepse me ndojnë kështu, dhe më thonë sepse populli hebre zdo të pranonte nëse zdo të ishte hebre. Por ja se ku qëndron problemi, më tregoni një varkë në shkrim ku thuhet se popullë hebre e pranon antikrishtin. Duhet të kuptojmë dhe Te Jeremia, kapitulli 30 vargu 7 në thuhet. Një kohë në ngushtice për Jakobin. Në fakt, te Danieli kapitulli 12 vargu 1, Danieli në thot se do tjetë koha e vojtjeve më të këqia. Madje më keq edhe se holokausti për popullin hebre. Dhe ku shë persekutohen popullin hebre? Antikrishti. Dhe pse e bën këtë? E po në dukje, a do të bëj shumë gjërat të mira për popullin hebre. Do të ndërtojë tempullin. Do të lejoj që aty të bëhem flijime dhe ofrime do të jap paqe dhe siguri Izraelit, por pastaj do të vazhdoj duke kryer neverinë e shkretimit, duke u thënë që ta adhurojnë atë dhe Izraeli nuk do ta bëj. Arsyeja pse dhe për këtë do të flasim në sesionin tjetër, por arsyeja pse Izraeli, ata 144000 të kapitulli 7 i zbulesës janë vullosur, është se ata janë vullosur për të mbrojtur dhe për t'u identifikuar. A i grup do të shpëtoj nga zemërimi përëndis. Por nuk do të ndodhë se Izraeli do të shpëtohet nga koha me e keqe e persekutimit kur 2 të tretat e popullit hebre do të vriten. Pra, në shkrim shohim se pali flet për neverin e shkretimit. është përmendur të Danieli 9 një herë, të Danieli 11 dy herë, të Danieli 12 një herë, kur ndalohen flimet dhe ofrimet në tempull. Mesia ka folur për këtë të predikimi në malë, nëse kemi ko, do të flasim për këtë më vonë gjatë mbjullë e së këti studimi, dhe pastaj pali përmend edhe faktin se edhim që ndot në mes tjavës së 7-10 Danielit. Mba mend se qëfar ndava me ju javë në shkuar? Në mes të javës së shtatë ditë të Danielit, në mes të shtatë viteve, ndodh në e shkretimit dhe pastaj Izraeli do të vuloset. Ata 144 mijë njerëz nga të 12 fiset. Pas kësaj shohim dhe për këtë do të flasim sërish, se pas vulosjes së si Izraelit do të ndodhë rrëmbimi. Dhe vetëm pas këtyre dy ngjarjeve, pas në verisë së shkretimit, pas vulosjes së si Izraelit dhe rrëmbimit, vetëm pas këtyre do të fillojë zemërimi i Perëndis. Këtë do ta shohim të na mësoj libri zbulesës në një mënyrë të qartë dhe koncize. Për kohën që na ka mbetur, dua të përqendrohem tek dy gjëra. Të, të përqendrohem te mësimet e rreme në lidhje me të njëtin kapitull, 2 Tesalonikasve, në lidhje me ndaluesin. Ndaluesi nuk na tregohet se kush është. Ndaj, më bëni Mos një nder. Mos pyesni kur se kush është ndaluesi, penguesi. Nuk na tregohet se kush është, por na tregohet se çfarë bën. Më jua t'ju përkthej drejt për drejt. E përsëris, po lexoj nga dhjata e re në greqisht, në mënyrën më të drejtpërdrejtë. Le të shohim pak vargun gjasht. Këtu në thotë, tani e dini atë që ndalon atë. Nuk është se e njihni identitetin e ti, por dini se qëfar po bën. Dini se e do të apengoj atë që të shfaqet vetëm në kohën e vetë. Pra, ndaluesi e ndalon antikrishtin që të shfaqet vetë në kohën e gabuar, në një kohë kur nuk do përëndia. Në vargun gjasht, antikrishti, më falni, ndaluesi, më lejon e të si shduhet. Në vargun gjasht, ndaluesi është një emër në gjenin asë Në greqisht, emrat kanë gjenin më femërore dhe asnjanse. Tre gjeni, në vargun 6 ndaluesi është asnjanës, por në vargun 7 është në gjenin mashkullore. Vini se shfar në thot në vargun 7. Misteri pa odhësis, në fakt është tashmë në veprim, duke pritur vetëm që të hiqet nga mesi, a i që ndalon të ashti. Ja se shfar është të rëndësishme. Shumë jere së tonë gjërat të tila, të tregojnë se kush është ndaluesi, por nuk mund të adin se kush është ndaluesi. Nuk në tregohet kjo, në tregohet vetëm qëlimi ti, dhe qëlimi ti është të ndaloj antikrishtin që të shfaqet. Dhe nëse shohim këtë fjalë, na tregohet vetëm se kufizuesit do të bëjë diçka. Ai do të bëjë minjan. Në fakt është fjala mes. Do të hiqet nga mesi këtë antikrishti, në mënyrë që ai të bëjë atë që do. Pra, nuk na flet për rëmbimin e kishës, sepse terminologjia e përdorur tregon vetëm që do të hap rrugën. Nuk shprehet me të njëjtën terminologji për rëmbimin, që na lë të kuptohet se ne do të merremi. Do të merremi nga një vend në një vend tjetër. Kjo do të ndodhë me ne gjatë rëmbimit, dhe në kuptimin e drejt për drejt, nuk i referohet frymës së shenjtë, siç mund të mendojnë disa. Fryma e shenjtë mund të jetë ndaluesi, por nuk do të thotë se fryma e shenjtë do të largohet nga kjo botë. Fryma e shenjtë është personi i tretë i Trinitetit, nuk mundet thjesht të largohet. Ai është i ku do ndodhur, pra ai ka aftësinë që të bëjë me një për ta lejuar Antikrishtin. Por nuk na thuhet se është kisha ndaluesi. Me lejoni të them këtë. Nuk e shoh kishën të bëj shumë sot. Nuk e shoh kishën të ngrihet për të vërtetën dhe drejtsinë. Nuk mendoj se kisha është ndaluesi. Çfarë dim? Ktu shohim diçka. Shohim që neveria e shkretimit do të ndodhë para rëmbimit. Shohim edhe që do të ndodhë pas braktisjes së besimit dhe do të jetë vetëm në fund të tre viteve e gjysmë të parat, kur ndaluesi, çdo qoftë ai, të bëjë me njan. Dhe vetëm atëherë antikristi do të kryejë neverinë e shkretimit. Pra ajo që shohim këtu është diçka shumë e rëndësishme. Pra kur shohim javën e 70 të Danielit, Atë që shumë teologë e quajnë mundimi i madh, shohim që fjala e Perëndis e nda në dy pjesë. Në gjysmën e parë, antikrishti do të ketë autoritet për të vepruar dhe do të përdor këtë mundësi. Do ta përdor këtë autoritet për të kryer neverinë e shkretimit. Dhe kur të refuzohet, do të do që ta përsekutojë Izraelin, por nuk do të ketë sukses. Dhe nuk do të mund do të shkatërrojë Izraelin apo Kishën. Sepse do të ketë një mbetje të Izraelit dhe do të jetë triumfi i Kishës, bazuar në premtimet e Perëndis. Do të jenë ato gjëra që do të përmbushen se që pamë të Filipianëve një vargu gjashtë, kur në ditën e Zotit Jezus. Një tjetë referencë për rëmbimin. Dua të ambyllë këtë sesion duke parë disa nga fjallët e Mesias dhe dua t'ju ju bej një pyëtje. Pse individ besojnë se këto vargje që do të ledzojmë, pse duan të ashtremrojnë shkrymin dhe të thonë se kjo ka të bëj ose me një kohë të më parshme ose me shëntor të mundimit të madhë, le të shohim bashkë për pjesën e fundit. Te Libri Markut, kapitullit 13. Libri Markut, kapitullit dua që të filloj të lexoj që nga vargu 5. Unë gjilli si pas Markut, kapitoli 13, vargu 5, ku në thuhet. Dhe Jezusi, duke o përgjigjur atyre njësi të flasë. Qëfar o thotë? Kini kujdes. Kjo është një fjalë për këmgulljen. është një fjalë që nënkupton ruhuni. Të regohuni shumë të mprekht për ato që do të ndodhin. Ne imi thirur të vigjilojmë dhe kur këto gjera që a i përmend, fillojnë të ndodhin, edhim që shpengimi jynë pra fitorja jonë Ndryshimi i mbretërisë që do të ndodhë me rrëmbimin është afër. Kur këto gjëra të fillojnë të ndodhin, atëherë duhet të kemi atë pritshmëri të sigurt se ky premtim është afër. Na thotë, "Kini kujdes që të mos ju mashtrojë njëri." A nuk është interesante kur kemi të bëjmë ditët e fundit, her pas here Mesia, Pali dhe Pietri na paralajmërojnë që të mos mashtrohemi. Dhe shqetësimi im është se ka shumë besimtar me qëllime të mira, që janë të shpëtuar, emrat e të cilëve janë në librin e jetës së qengjit. Për këtë s'kam dyshim por do të mashtrohen në ditët e fundit, sepse kam besuar mësime të reme. Shikoni që farë në thuhet në vargun gjasht, sepse do të vinë shumë në emrën tim duke thënë, unë jam, folëm brëm për këte, dhe do të mashtrohen shumë veta. Sërish theksi është e mashtrimi, a i thotë se do të fillojnë dhembet e lindjes, luftra dhe ushtime luftrësh. Por që farë në thotë, mos është Këtu nuk po i fletë shentorve të mundimit, po i fletë dishe po të ti. Dhe si duhet ta kuptojmë këtë? Dishepujt që do të jenë gjallë kur të ndodhin këto gjëra, na thot sepse këto gjëra duhet të ndodhin, por nuk do të jetë ende mbarimi. Vargutet. Do të ngrihet kombi kundër kombit, pra grupe etnike kundër grupe etnike dhe mbretëria kundër mbretërisë. Vende ose kombe kundër kombeve. Do të ndodhin tërmete, do të ndodhin tërmete në vende të ndryshme, zi buke dhe tani përdor një tjetër fjalë, turbullira. Do të ndodhin shumë turbullira gjatë kësaj kohe. Këto gjëra nuk do të jenë tjetër veç se fillimi i dhëmbjeve të lindjes. Dhe në vargu 9 na thot: "Kujdesuni për veten, sepse do t'ju dorëzojnë gjyqeve dhe do t'ju rrahin ndër sinagoga." Ja se ku qëndron problemi. Njerëzit e dëgjojnë këtë dhe nuk e kuptojnë gjuhën. Ata mendojnë se sinagogat janë vendet hebreje të adhurimit, por fjala sinagog s'është hebraike, është greke. Dhe nëse bëni një studim të mirë të historisë së sinagogës, do të zbuloni diçka do të zbuloni se kur grekët sunduan në Izraelin, ata ndërtuan sinagoga. Nuk po ndërtonin vend adhurimi hebraike. Por sinagoga vjen nga dy fjalë, sin që ka kuptimin me dhe ago që do të thotë të mblidhesh bashk. Pra, këto janë vende mbledhjeje. Janë si qendra komunitare, dhe ajo që dimë është kjo. Këto qendra komuniteti që përdoreshin për shumë qëllime, por në ditët e shënuara, komuniteti hebre në Izrael i përdorte për leximin e Torahut, Prandaj në ditët e shënuara të hënave dhe të enteve, lexohet Torahu publikisht, gjithashtu dhe gjatë Shabatit. Pra këtu thot se do të rrahi në sinagoga. Mos mendoni se do të thot se do të narrahi në vende hebreje të adhurimit. Ai po për e përdor këtë term në mënyrë që lexuesi ta kuptoj se këto ishin qendra greke të administrimit. Ishin qendra komunitare dhe përdoreshin për një sër qëllimesh. Dhe në ditët e fundit, qendra e komunitetit, zyrat qeveritare do të marrin pjesë në këtë përsekutim. Dhe na thotë, do t'ju nxjerrin përpara mbretërve për, për shkakun tim, që të dëshmoni përpara tyre. Por më parë, duhet që të përhapet ungjilli i gjithë popujve. Tani kur t'ju çojmë për t'ju dorzuar në duart e tyre, mos u shqetsoni që më parë për atë që do të duhet të thoni, dhe mos e paramendoni, por thoni çfarë t'ju jepet në atë çast, sepse nuk jeni ju që flisni, por fryma e shenjtë. Pra, nuk kemi arsye të mendojmë se këta janë shëntorët e mundimit. Dhe në studimin tjetër do të bëjmë pyetjen, Ana i zbulon vërtet Biblia shëntorët e mundimit? Dhe përgjigja do tjetë, jo. Në vargun 13 a i nësot. Më falni, vargu 12. Tani vlaj do të dërzoj vla në vdekje dhe ati birin. Dhe bit do të qohen kunder prindrëve dhe do t'i bëjnë të vdesin. Dhe ju do t'i jeni të uryer. Jo vetëm shëntorët e mundimit, për gjatë gjithë historisë të kishës, kjo ka qene vërtet. Ne jemi uryer, por në ditët e fundit, kjo rejtje do të rritet. Dhe, nuk e shikni këtë të ndodhë në barë botën Na thot, "Dhe ju do të jeni të urryer nga të gjithë për shkak të emrit tim. Por ai që do të ngulmoi është ai që do të këmbgul, ai që do të dalë fitimtar." Ky është mesazhi kryesor i Mesias për ato shtat kishat te zbulesa kapitulli 2 dhe 3. Nuk na thot, "Mos u shqetësoni për asgjë, sepse para se gjërat të vështirësohen, ju do të merreni." Nuk do të kaloni asnjë vuajtje, nuk na thot kështu. Na thot, "Unë nuk e kam gjetur të përfunduar veprën tuaj" dhe i bën thirrje që të pendohen i thot vetëm që janë thirrur për të dhuruar dhe për të ngulmuar. Lexoj një vetë ato 7 mesazhe dretuar 7 kishave te zbulesa 2 dhe 3. Na thot dhe ju do të jeni të urryer nga të gjithë për shkak të emrit tim. Por ai që do të ngulmoj deri në fund do të shpëtohet. Ai përsëris, shumë njerëz nuk e kuptojnë çfarë po na thot ky pasazh. Ai nuk po na thot se qendresa juaj do të luajë një rol në shpëtimin tuaj. Fjala i shpëtuar mund të ketë lidhje me shërimin, mund të ketë lidhje me ripërtëritjen nga insulm shpirtëror ka një gamë të gjerë kuptimesh, por fjala e përdorur për të qenë të shpëtuar është një fjalë që tregon triumf. Gjithashtu na flet për fitore, për çlirim. Dhe ajo që po na thotë është kjo, që duhet të kuptojmë se duhet të ngulmojmë dhe të durojmë deri në fund, sepse në fund është fitoria. Për çfarë mendoni se po flet? Po flet për rëmbimin. Dhe në fund e mbyll këtë pasazh. Le të shohim vargun 14, ku na thotë: "Dhe kur të shihni neverin e shkretimit, është interesante se njerëzit që besojnë te doktrina e eminencës kur nuk flasim për rëndësinë e nevojës së shkretimit, nuk flasim për shumë vargje. Më lejoni t'ju jap një shembull për këtë. Është një predikues shumë i njohur në të gjitha stacionet televizive dhe ai më pëlqen shumë. Por me respekt nuk jam dakord me të. E kam dëgjuar të jap një mësim mbi shëmbulltyrën e 10 virgjëreshave. Dhe ndërsa po fliste për këtë në lidhje me rëmbimin, gjejeni se cilin varg shpërfilli. Vargu 5. Pse? Sepse kur flet për ardhjën e dhëndrit të nusës, na thuhet se ai vonua. A nuk është domethënë se kjo, Mos më besoni mua, lexojeni vetë këtë shëmbëltyr tek Mateu kapitulli 25 vargu 5. Kur na flet për këtë dhe bëhet fjalë për kishën dhe ai e kuptonte që kjo shëmbëltyr kishte të bënte me rrëmbimin. Ai nuk donte të, të fliste për faktin që në lidhje me ardhen e Mesias për kishën, ai do të vënohet. Pse kështu? Sepse kjo nuk bie dakord me doktrinën e eminencës. Ajo që shohim këtu, le të shohim sërish në vargun 14. Dhe kur të shihni ju, kujt po i drejtohet dishepujve? Dhe kur të shihni neverin e shkretimit, të parathën nga profeti Daniel, e cila që ndronë atje ku nuk duhet të ishte, a e që ledzon, le ta kuptoj. Dhe pas të ndryshon dëritim, sepse kjo është njëjarja e fundit që do të shohë kisha. Në verja shkretimit, pas taj do të ndodhë vullosja e Zraelit. Kjo duhet të ndodhë më përpara, por vullosja nuk është dishka që mund të shohë me sytan, por do të ndodhë dhe do të ndodhë për para rëmbimit. Por ajo që në thot është kjo, se pasit të shohim këto, a ndryshon dëritim. E këthejmë vëmendjen të kush, tek ata që janë në Jude. Pse? Na i tregon sepse për shkak të fundit. Ku të fundi po i referohet? Fundit të epokës së Kishës. Më lejoni ta mbyll duke thënë këtë. Ka shumë mësime problematike për mundimin e madh. Nuk ka arsye dhe më dëgjoni me kujdes për këtë, sepse zakonisht kur i pyesin për rëmbimin, duan të dinë se mendoni se do të ndot para në mes apo pas. Unë nuk besoj asnjërin prej tyre, asnjërin prej tyre. Thelisht, besoj se rëmbimi do të ndodhë para zemrimit të Perëndisë dhe ato tre pikpamje, para, në mes dhe pas, nuk bien dakord me këtë pikpamje në tjetër. Ajo që duat të dëgjoni është kjo, që nuk ka arsye biblike, asnjë të tillë, që të themi se rëmbimi ndodh për shkak të mundimit. Nuk ka asnjë varg që i lidh bashkë këto dy gjëra. Janë të gjitha mësimet e njerëzit. Dhe kur ndjekim njeriu në vend të shkrimit, kemi përshtyllim dhe do të mashtrohemi. Prandaj, kur shohim mundimin, këto 7 vitet e fundit, shumë nga ato që janë thënë për këtë janë të pasakta. Ajo që duhet të kuptoni është kjo. Po, ato 7 vjet do të jenë vite të vështira. Së pari, të vështira për besimtarët dhe pas kësaj do të jenë të vështira për Izraelin dhe për ata mbi të cilët do të dërtet zemërimi i Perëndis. Shohim që mundimi i madh, ato 7 vite janë një kohë problemesh, vështirësish dhe përsekutimesh, por njerëzit që do të vuajnë nuk do jen të jenë të njëjtët. Nuk do jen të jenë të njëjtët njerëz apo bota që do të vuajë nga zemërimi i Perëndis për këto 7 vjet. Nuk mund ta nxjerrim këtë përfundim nga shkrimi për më tepër nuk është i njëjti burim për këtë mundim. Fillon me konceptin e mundimeve, që është përsukutimi nga armiku, nga satani, është satanike, por në gjysmën e dytë dhe vetëm në gjysmën e dytë do të shohim që vuajtja do të jenë për shkak të zemërimit të Perëndis. Ai do të jetë burimi i tyre. Prandaj zemërimi i Perëndis nuk do të vazhdojë për gjithë kohën e 7 viteve. Nuk është i njëjti burim për këtë mundim dhe nuk janë të njëjtit njerëz që do të vuajnë. Prandaj duhet të tregohemi shumë të kujdesshëm për atë që besojmë. Gjithmonë duhet të përdorim shkrimin për të filtruar gjithçka. Gjithashtu, edhe gjithçka që po ju them unë ka shumë përshtjellim për mundimin e madh. Do ta mbyll me këtë, derisa të takohemi sërish në sesionin tjetër, kur do të studiojmë dhe do të përgjigjemi pyetjes nëse ka vërtet shën të mundimit të madh. A na flet Bibla për një grup të tillë njerëzish? Përgjigjja ime për ju është që nuk ka, por le të vlerësojmë këtë së bashku nga fjala e Perëndisë. Të dashur miq, shpresojmë që mesazhi i sotëm t'ju ketë ndihmuar për ta kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrimit. Nëse jeni bekuar, ju inkurajojmë që ta ndani këtë program në rrjetet tuaja sociale dhe me miqtë dhe familjarët tuaj. Mos harroni të na ndiqni sërish javën e ardhshme në një program që do të na zbuloj pjesë të reja nga shkrimi i shenjt. Një program që do na të na ndihmojë të kuptojmë mësimin në gjuhën origjinale dhe në kontekstin kulturor në të, të cilin janë shkruar. Deri javën e ardhshme, Zoti ju në, në emrin e Mesia Jeshuas, Jezusit, ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.